Ora. Bërë pazar ti? Bërë pazar, bërë, o si së bërë pazar? Mërë djathë. Po si të marrë djathë unë, djathë alqi do marrë unë, si shesi këta. Ata kanë si alqi djathë, përse të marrë djathë? Po mirë më fruta, mërë. Po frutat janë me kimikate, o budale, janë me kimikate apo jo? Po kjo kjo është të meshë, më të... Po mirë më në qërë doam, ne... Darë me i sekundë, qërë doam, ne doam njeri tjetrin doam. Ua? Po... Po ti më su trejnë, po usta atyde. Unë doa mamin tëmë, do të kafshoj mu në vesh klapë edhe t'ja eqë veshin nga vetë t'ja. Dalë me dashiti se me erdo në koshë tërta të retheve, dashi në ambytu t'juve. Babi. E shikon atë vendin atje ti? Pa. Shikon që në brapa qa shkroj një kaka, shkroj një në te? Pali atë. E po unë jam trifoni pa, atje kam detur, pse e ke zemë ti vendin tim? Po përse që të zesh ti vendin tim? Babi. O, përse që të zesh ti vendin tim? Po në me ullu të shkroj të tim? Biletat më po të pjesi kepi, po mja ose ka tur njërë. Uj, biletat. Ja futa në gjep biletat me, pe që parti? Ti më fut mua dorën në gjepa. O, përta la. Po mos ose të me ndoj këta që ke baba me duto dhe në barë dhe shpek shu. Për vjedhje të kanë dënuara. Po, më dënuan për vjedhje. Po, mua që kata me liroj. Si la vozesht? Lem të shkoj filmin unë të ashtë. Kujdes. Le se kam ardhur për filmin. Ua, ua si bën kyore. Ua sa si bën që këta filma, o të bëjte, be. Po vetë filma shqiptare, be, që shkjo, pëse për shukjo, po përse, pëse për bebi stane të këkëshova? Po mja ose është i verbër, nuk shikon, mja, shikoj e film. I verbër, a i shikon. Po pëse në filmat e tjerë kjo e kam parun që ka qenë nga gëster kjo, e në këtë film shikon ka kjo? Po pëse në filmat e tjerë shikon kjo? Po mja mëse, ore, roli që luan kjo këtu, është i verbër, jo aktori vetë se më shmende, po kjo? Sa po mja, ta shi se Amerikan janë këta, legena janë, kapitalista revizionistë. Po lere, më të shikoj filmin, po të them lere që më trekon? Nga me në lëvize kaj shumë ti, unë këtejti këtej. Unë këtejti këtej. Ti pe gjabi jeme, pe arini i vetë të shikojnë filmin. Po që e të të sejtë? Na falni. Po së është puna për të... Na falni, të lukë. O, babi. Na falni, arë. Pa, ajde ma ullu që na falni, ullu, pa ba të shikojnë filmin. Qar i thotë o të keshen, babi? Qar i thotë? Kjo për... E o lere të shqipo... Ku janë filma shqiptarë, ba? Po që filma shqiptarë? Po me luftë, ba, ku ka luftë këtu, ba, luftë... Po që luftë, ma kjo është... Kështi gjenë luftë... Po kjo është kryeve për Hollywoodit, ma mu të regonë mua, ati filma me luftë... O, kryeve për Hollywoodit... E o kryeve për... Po të mashtrus janë këta... Ku shë mashtrus? Po këta Hollywoodianë të mashtrus... Po ku krasojnë këta, ma, me ti ma flokon... Me ndryqim gjepër, me kastriot qa ushin, e më thejtë të thashë edhe me ullë ka mujon. O, baba! Osman Mulla, jo, Osman Mulla është faktisht të tjetër gjithë. O, lere, përshë Osman Mulla, kitri ka marrë Oscar për këtë film. Si? Ka marrë Oscar, më ka marrë shmimin më të madhë. Ti gjota shi, se me këtë tetën që ke afer, ne shikojmë filmat vazhdimisht. Shqiptarët i kemi parë bashkë, po pse s'ka marrë Oscar ndryqim gjepa? Edhe mjeshtri math, ka marrë kuj Al Pacino e atë, mjeshtri math, ka marrë... Po jeton Amerikë, ma... Jeton Amerikë, po pse iku në Amerikë? Se si bëndë do të balë jetës tu, sa ju e ka Ali Pacino, ore. E në Amerikë avu në Al Pacino. Ej, ka t'ish! Redon, ma shikoje, shikoje. Baj pak zhurë më t'ja tje, ore. Po në lëte kush gëret këtu? O, babi, pajtë me ullë. Jo bre gëret njeri më shkëndi. Shikoje, mos e ti ikës kena, shikoje si kërsen. Shikoje, kry e vejpërë. E, po ky, këte thuajti që ky është balerin, nuk është aktor. Kësë është aktor, nuk është ndryqim. Prandaj ka marrë Oscar, o baba, që të thuash titani është balerin. A ishë bukur, kërsem. Ku di ti? Ti thua ndryqim gjepa. Kësë ndryqim gjepa, hamë ndryqim, ndryqim. Ore, unë nuk po them që... Hamë timo, hamë timo. Ore, babi, unë s'po them... Ha, që si duret do nga filmë. Ore, nuk po them unë që nuk është aktori mirë ndryqim gjepa e tjetri e tjetrit. Po jo në këto nivele, tani më bjen keqë. Më falni, ja? Më falni shumë. E, pa, më falni, për shikon si ty për një qakur kukë. Pa, na e për një qakur, së të leti. S'jel në kinema, jam gomarë unë që të s'jel, pa. Po, jo, ma, nuk është puna ati. Po, mirë, ma, ky tani, ky i verbër, si lotë ky këtu? Si si... O, si valzon, ky është i verbër këtu, si valzon? E, ndjena ju atë që ka. Më thuaj diçka dhe ti, pse valzon, pse treme? Lere, Nga faljet! Ullu mosh... Se më rëmben, më rëmben vazhdimisht. Më rëmben vazhdimisht. Nuk kërsen keq. Le më të shikoj, po të të mdi që njërë të skenë më të lutën. Po kjo skenë shumë e gjatë, po të keqen babi. Duro në tani të këtë, kjo si në dasë. Këtë të shikojme. Filmat me luftë. Filmat me luftë. Para partizanë. Po, shtigje luftë. Filmi prita. Kur ngrijesh a edhe shte për ty shaniko! Opa, babi! Epa, epa, si! Ja, ky është. O si mo super aktor, ti më the kështë i verbër, këj po gjetë makinë, mo.
Po e moja tregon këy që kanë gjitur, që shikon. Po si e tre... tre makinën këy? I tre kthej se nga e di këy tani do kthete. Po ja tregon këy që kanë gjitur se këy shikon kur sa. Po kujtë se kujtë. Po pasi. Po më apo s'bë, bosh më shmendje. Po. Maskare. Nuk i pëlqeu këta film. Nuk pëlqeu. Po kishte lezet po ti zonjë kur ngiste driçim xhepa. Ngiste makinën në flutura në kabinën time. Por ti je. Ama leve ta. Maj, ta leve ta më të latën. Leve të shpreh. Flutura nga biletime kur i dha sa po se prek atë der, se do hapet, çapet as uj. Papi. E ban me? E ban me. Le të ne bash kripi. Le të luta. Të luta më lem të shikoj filmin ç'është kjo pikëzës. Shiko, shiko. Nuk të pëlqen. Opa, molera. Po dalo se kemi dhe merak. Ta na futën në. Të pëlqen ky film kë? Jo. Ha? Po si do filmat? Hiç, unë dua filmat, i dua bem të sashu si do. Ta vetë filma me gjakra, me të verbër. E ka filma shqiptarë të kryon një kënajsi, të kryon një bukuri, të kryon një ndjesi tjetër të keqen babi. Apo jo me... Mere, po shri dje keti, tani po dhe mund të kam stil të shikosh një nga filmat më të bukur, të lutem shikoj bash me mua, që kejo me zonjën, ti po dhe më vjen keq. Ri tani po... Po unë që ka me zonjën, unë kam bërshtat maj burk, po ti që ka me zonjën, unë ka të... Pa ndjenja të ti në vetja. Po nëra të bëjnë më betë të dërë. Lutem, ha? Na farni se kishim para shikohem o qarë fjalimin banë. Ju thot këtyre tani, mos pi unoni, thot. Mos pi unoni, thot se a i është njeri shumë i mirë. O spionat në djallë të venë, ose spionat e anë. Po që të rjetën e kanë grejë. O, baba. A shpi, tani më përqerë, që te për spionat, tani më përqerë. Babi, ky nuk është spion. Ky i thot, ky djali që kam unë gjitur, i thot, ka zemër të madhe, mos spiononi. Dëgjoni, njeriu mund të gënjej një njeri, njerë në jetë. Ullu, babi. Po mund të gënjej dhe dyerë në jetë, më lësë. Por s'mu të gjenje një popull të tërë sa të prosi në General Gamaboni. Që e varës. He! Le ma të qëtoj filmin. Poshtë të zoku! Poshtë të zoku! Minutën. Poshtë të satrapi! Ullu më po të them. Poshtë të zoku! O, baba. Po ullu, po të them. Ja, thash. Se më të shmendi. Sa vajti ora? Sa vajti ora? Po ti e dio sa vajti ora. Ja shikoj njërë, sa vajti? Nëndë. Mos pas duaj me numërin nëntës e... Papi! E diti? E nëntë pa dhjetë. E nëntë pa dhjetë. I kam tësh. Ku do vesha? O, babi! Në orën nëntë, fillon në tringu, benjecën vetë.